Mënej që, mënej që si test global nuk e kemi kaluar suksesur. Kuz, një problem kështu i madhë dhe një luft e egru zhvillua dhe në Gaza, dhe më thonë në muajt e fundit, që shka qenë reagimi bucës në raport me atje, pasi e kena po që në Ukrajini kanë dhënë shumë hapsira, qoftë media, qoftë kanë qenë ndihma, etj. Dërsa kompë e shohë një farë neglizhimi të bucës ndaj Gazës. Që shë keni po ju prej Kosovës? Pavarësisht me e vëllë ndërëm, në tash jemi në një bot të qërkullimit të shpejt të informacionit dhe mund të shumë se si po reagon botën për isi. Ne kemi po reagimet të gazetarëve, studiuzve, hulumtuzve të ndryshëm, që ka qenë një reagim, pavarësisht bindje fetare të tyre, mund tjenë ateist, mund tjenë krishter, ortodoks, sa të qofshin, reagimet të tyre kanë qenë shpesh herë, dhe më thonë, në të kundërt në e qëndrimet të madje të qeverive të tyre. Duke i thyrë që të kthehen në parimet njerëzore, të kthehen, domethënë vlerave të tyre që ata besojnë to. U bëzë që në raport me Gazën, reagimi i botës në përgjithësi nuk ka qenë reagim i pritur. Dhe nuk është reagim që jap shpresa se domethënë garantimi i të drejtave të njerëzit është duke lëvizuar. Ana që kjo është tregues, për shembull, nëse intervenimin në Ukrainë ose para kësaj intervenimin në Kosovë apo parë kësoj në Bosnjë, ka qenë një treguës gjdo diktatori dhe gjdo zlumqari dhe gjdo dhunuesi, se bota është e organizuar edhe e konsoliduar për të luftuar këtë tukuri, për të mbrojt njerëzit, mëne që kjo shpres tash kogja është zbehur me Gazën. Mëne që Kosova i ka dhenë shpres botës, se bota është e organizuar për të luftuar krimin, se ka luftuar një kriminal dhe një strukturë kriminale për ta dëbu nga vendion që të shpëtojmë njësi njerës. Kjo ka ndodhë të këni. Edhe në Ukrajin, ka një agresion, normalisht, të një shteti, bi një shtetë tjetër, me tendenca edhe të teritoreve, për të marë teritore, për ndryshu sistemin e udhëhecë e kështë më radhë. Dhe bota ka reaguar. E njëta është edhe në Gaza. Ma gjithë shumë më keqë. Një popull këtë bota e ka përnuar se Gaza është e okupuar. Është e okupuar. E tash aty ka një popull që kërkon lirinë vetë. Nëse dikush një grup i caktuar njerëzve, po them kushtimisht, ka bën një veprim që nuk është përputhje me reagimin e dur, kushtimisht. Okej, ata trajtojnë sikurse po shumë ti mendon. Po pse po e penalizoni popullin atë? Pse po ja lehtëson, domethënë, agresorit që të vran gratë, fëmijë? Pastaj pse duhet penguar bukën e ujin? Ka mjaftuar mekanizma që të mbikëqyrin se ku po shkon buka. Tek e fundit, nëse do të më shku tek luftarët për shkak, nëse do të më shku ata. Okej, le ata ti mbaste le desuri ta lejm punën vet. Fëmit bota po mbikëqyr kët. Tradhuar nga gjithë anët. Dhe mënej që si test global nuk e kemi kaluar suksesshëm. Hoç të pos parasysh realitetin e sotëm atje, cila kishme kon zgjida ideale, të mor parasysh edhe njohjen që e pat Palestina nga disa shtete si Spanja, Islanda, nëse nuk gaboj, kanë edhe një ose dy tjera. Po ka pronë Slovenia, ka pronë Norvegjia, është dhe gjallë, kjo është një tërshgjimi, një problemi i tërshguar, po të më thonë, që dhjetë, në mënë, si është formua dhe shteti Izraelit, dhe si është pastaj okupua dhe pjesa e madhe dhe Palestinës e kështë më radhë. Nuk duhet të është të hynë në qështë e historika, po duhet të thëmë që një popull që është dëbuar nga veni ti, një popull që është marë toka ti, duhet më ju këthi. Kaqë. Për atë që i takon, jepja tokën e vetë. 5 milion ose më tepër palestinës janë të dëbuar nga tokat e tyre. Dim tash koloni që është duke ndërtuar Izraeli përreth edhe vendeve të okupuara, edhe me qortim perëndimor, edhe me qortim, edhe me pengesë, edhe me presion që mos bëhet edhe nga Komuna e Bashkuara, më çfarë ta bëjnë? Nuk mund të vazhdohet kështu. Këto koloni duhet të zhbëhen, nga sa këto koloni po bëhen mbi tokat e njerëzve të dëbuar. Pa kthim të njerëzve të dëbuar, pa kthim të drejtave, pa kthim të shtetit, nuk mund të folet për zgjidhjet më të tjeshme apo afatgjate.